ndërsa PDK-ja fitoi në saj të disa faktore, para se gjithash në faktin se ka qenë një këtë qeverisje viteve të fundit të koalicionit LDK-AK, se dyti partia më e madhe LDK është ndarë në dy krah, se treti këto gjithë ishim pa liderin e LDK-s dhe liderin e AK-s, dhe se katërti është fakt se PDK-ja ka filluar një reformim kadrovik dhe përmbajtësor në partin dhe performansa e re e saj është më atraktive, por më gjithë mbetet një njohë në faktin që 25% të qytetarët e Kosovës vetëm kanë dalë në zgjedhje. Zgjedhjet kanë kalu shumë mirë, me një fjalë ka fitu Kosova, ka fitu drejtësia, ndoshta presim në ardhme më të mira. A dyta? Rota e Kosova. Se sa dhe në interesant, më të. Ok. Pa edhe mu, kryesoria ka qenë pak sukcese. Edhe unë shpresoj që drejtësia ka fituar për më mërmenja deri në këtë moment. Ajo drejtësia, po drejtësia e zgjedhjeve, do të thonë. Nashta edhe drejtësia e prezentimit programit partive.